Më 11 maj 2020, kryeministri Rama ka inskenuar një tender tipik mafioz për të zhdukur gjurmët e vjedhjes së trualit 25.000 metra katror në pronësitë të shtetit tek fusha e aviacionit në Tiranë. Bëhet fjalë për trualin dhe objektin Poli i Drejtësisë, ndërtuar nga Maksim Haxhia, gjoja në emër të dhomës avokatëve mbi trualin me çmim shteti 22 milion euro, të dhuruar nga Sali Berisha e Ridvan Bode me VKM numër 670, datë 7 gusht 2013, 2 muaj pasi kishin ikur nga pushteti. Këtë ndërtesë, kundrejt vlerës 11.3 milion euro, kryeministri Rama e bleu si qok nga pronari Maksim Haxhia dhe më 22 korrik 2019, futi me zyra KLP-n, KLG-n, shkollën e magjistraturës dhe së shpejti do futen institucionet e tjera të drejtësisë së re. Referuar vetëm dokumenteve zyrtare, rezulton se gjithë procedura e dhurimit të trualit nga Sali Berisha, ndërtimi i objektit privatisht nga Maksim Haxhia, blerja e ndërtesës nga Rama, janë zinxhir izi, krimi pasuror, ekonomik e financiar. Skema e grabitjes së kësaj pasurie dhe 10 aktet shkresore për të zhdukur gjurmët e krimit. 1. Me VKM numër 670, datë 7 gusht 2013, të firmosur nga ish kryeministri Sali Berisha, në shkelje të plotë të ligjit, dhomës kombëtare të avokatisë, biznes privat, i është dhuruar 25.000 metra katror trual në pronësi të shtetit tek ish fusha e aviacionit për të ndërtuar shkollë avokatie. 2. Mbi 1/6 të këtij truali, Maksim Haxhia ka ndërtuar godinën për shkollën dhe e ka regjistruar në hipotekë me emrin e tij si zotrues i kësaj prone, plus i truallit 25.000 metra katror. 3. Më 10 qershor 2019, kryeministri Rama bën marrëveshje me pronarin Maksim Haxhiaj dhe blen këtë godinë me 11.3 milion euro për zyrat e organeve të drejtësisë. 4. Në datën 22 korrik 2019, me ceremoninë zyrtare qeveritare, KLG, KLP dhe Shkolla e Magjistraturës nisën punë me zyra në këtë ndërtesë, të cilën kryeministri e pagzoi Poli i Drejtësisë, por pa bërë akt shitje e kalim pronësie me spalve, qeveri Maksim Haxhiaj. 5. Me VKM numër 356, datë 26 shkurt 2020, të firmosur nga Erion Braçe, rezulton se blerja e godinës nuk është bërë akoma me letra, ndërsa KLG, KLP kanë 10 muaj që janë atje. 6. Me VKM numër 356, datë 26 shkurt 2020, paçkase trualli 25.000 metra katror dhe godina janë në pronësi të Maksim Haxhiaj, kryeministri kryen kalim pronësie false të kësaj pasurie nga Ministria e Drejtësisë në Ministrinë e Ekonomisë, kur asnjë prej tyre nuk është pronare. 7. Me VKM numër 356, datë 26 shkurt 2020, autorizohet Ministria e Ekonomisë të fillojë procedurat e shitjes, blerjes dhe rishitjes e riblerjes së këtij trualli e objekti, sipas akt marrëveshjes që Rama ka bërë më 10 qershor 2019 me pronarin Maksim Haxhiaj. 8. Me VKM numër 356, datë 26 shkurt 2020, kryeministri Edi Rama shfuqizon VKM numër 670, datë 7 gusht 2013, të firmosur nga ish kryeministri Sali Berisha, duke i hequr shtetasit Maksim Haxhia pronsinë 25.000 metra katror trual, por bën sikur harron pronsinë e godinës që qeveria i ka blerë Maksim Haxhiajt me 11.3 milion euro. 9. Me VKM numër 670, datë 7 gusht 2013, truali i dhuruar duhej përdorur vetëm për ndërtim shkolle private avokatie dhe ndaloj shitja tek subjekte të tjera, qoftë edhe shtet ose tjetërsimi për qëllime aktivitetesh të tjera jashtë objektit shkolla avokatie, ndërsa Maks Haxhia e shiti dhe ndërtoi karabinat të tjera private. 10. Në datën 8 maj 2020, Drejtoria e Ndërmarrjes Industriale numër 1 Tiranë ka shpallur tender për të verifikuar lishmërinë e truallit e objektit Poli Drejtësisë me sipërfaqe ndërtimi 3731 metra katror, ku janë futur me zyra organet e reja KLG, KLP dhe Shkolla e Magjistraturës. Skandal. Qeveria bën tender për të verifikuar lejen e ndërtimit të objektit dhe pronësinë e truallit në hipotekë, kur dosjet i ka vetë. Ja çfarë do verifikoj? Regjistrim që regjistrimi pasuror në hipotekë dhe dosja e ndryshimit të pronësisë, nëse ka çështje gjyqësore që lidhen me pronësinë e truallit, kur trualli ka qenë e figuron pronë shteti, gjersa pronare shpallet qeveria. Nëse trualli ka pengesa ligjore e barra të ndryshme kolaterale, verifikimi i lejes së ndërtimit të objektit, kur lejen e ka dhënë vetë kryetari i KRT Edi Rama, verifikimi i regjistrimit të rregullit të pronës në regjistrin e pasurive të paluajtshme. Në vijim, do publikojmë fakte konkrete për këto tri çështje. Çfarë loje po bëhet me këtë pasuri trual të grabitur me vendime qeverie, vlera aktuale të cilit me çmim shteti është 22 milion euro, çfarë pazari tjetër po bëhet për të dhuruar një tjetër trual pronë shteti 4200 metra katror dhe ku si qok për të ndërtuar shkollë private avokatie të re, përveç godinës Poli Drejtësisë që bleu qeveria, për çfarë ndërtimesh të tjera private është përdorur trualli 25.000 metra katror tek ish fusha e aviacionit Tiranë? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.